shkallëve të ndryshme, të shpëtimit, të zjarfikësve, të ambulancës, të mjekëve që gjendeshin atje, të forcave gjeniere, forcat e ushtrisë, forca italiane gjithashtu. Dhe e kam thënë edhe më përpara gjatë këtyre ditëve që ky nuk është momenti që ne të bëjmë politikë. Në fakt, ky nuk është momenti që ne të bëjmë politikë të pisët. Nuk është momenti që ne të bëjmë populizëm. Sepse unë mendoj që tërmeti një forcë ka që të mërshme natyrore, nuk pyet asë për të majtë, asë për djathë. Dhe e kam frenuar veten nga çdo lloj sulmi apo kërkimi llogarie ndaj qeverisë në këto ditë vështira për të gjithë qytetarët e Durrësit, Tumanës, Tiranës, për shkak se mendoj që energjia dhe fokusi ynë duhet të jetë tek shpëtimi i jetëve dhe tek menaxhimi i krizës dhe të qindra mira qytetarëve që kanë ngelur pas tre në këto momente. Dhe mendoj që situata do agravohet në ditët dhe në javët dhe në muajt në vazhdim, sepse dimrin e kemi përpara dhe shumë problematika duhen trajtuar. Por nga ana tjetër, të nderuar koleg, unë mendoj që po vjen momenti që ne të fillojmë të kërkojmë edhe përgjegjësit. Ne nuk mund të kërkojmë përgjegjësi nga qeveria apo nga Edi Rama pse ra tërmet, por ne mund të kërkojmë llogari pse u shëmbën disa godina dhe disa pallate dhe shumë të tjerë nuk u shëmbën. Pse? Ne si deputet kemi detyrim institucional dhe moral që ta bëjmë këtë pyetje. Dhe gjatë ditëve në vazhdim, ne duhet jemi shumë të vëmendshëm ndaj të gjitha masave të marra ose të pamarra nga ana e ekzekutivit, nga ana e autoriteteve lokale për të menaxhuar krizën dhe situatën e tmerrshme të krijuar më njëherë pas goditjes së tërmetit. Sepse njerëzit thonë që në dorën e Zotit. Por pse duhet jemi vetëm në dorën e Zotit? Pse mos jemi edhe në dorën e qeverisë dhe në dorën e shtetit? Njerëzit thonë në dorën e Zotit, por nga ana tjetër, po të shkosh lart e poshtë dhe të flasësh me qytetarët, thonë që nuk ka shtet. Dhe them drejtën, unë atë ditë kam parë heronjë qytetarë në detyrë shtetërore, por shtetin nuk e pash. Nga momentin që unë kam mbritur në Durrës, u desh një orë gjysë për të gjetur një matrapik. U lërisnin policët e shkret pa kaska që futeshin në përmuret e rënuara të ndërtesës për të shpëtuar djenën dhe vajzën e saj. Nuk ishte matrapik, nuk ishte krik për të mbajtë muret. Erdi një gomisteri private në Durrës për të sjell dy krik për të mbajtur, për të ngritur dhe të mbajtur atë traun kryesor që të futeshin forcat e emergjencës. Nuk ishte doreza, nuk ishte kaska, pa asnjë lloj mbrojtje. Prandaj ata njerëz, të cilët lanë familjet e tyre dhe shkuan atje për t'u gjendur viktimave të tërmetit, janë heronjë të vërtet, sepse shteti nuk ishte, por heronjt ishin atje. Dhe vlen për t'u lavdëruar solidariteti magnitës që un kam parë nga qytetarët e Shqipërisë në momentet pas tërmetit dhe sidomos në natën e parë në kampin kaotik të ngritur në stadiumin e Durrësit, ku mungonin batanijet, nuk mungon të ushqimi, po mungonin çadrat. Nuk mungonin ditën e dytë çadrat dhe batanijet, po ditën e parë mungonin. Pra këtu vlen që të bëhet pyetja pse kishte mungesa në organizimin dhe në përgjigjen e shtetit ndaj qytetarëve në një nga ditët më të vështira të jetëve tyre. Vlen të ngrihet pyetja sot të nderuar koleg, çfarë masash janë marrë nga autoritetet përkatëse qendrore, por edhe vendore, edhe nga bashkitë për të inspektuar, për të evaluar dhe për të mbrojtur qytetarët mbas tërmetit të shtatorit? A është në gjendje kryeministri Rama të na e thotë ne sot në parlament çfarë masash ka marrë kjo qeveri mbas shtatorit për të evaluar godinat dhe për të siguruar që shërbimi emergjencave të ishte i gatshëm në disa minuta, po në brenda një ore të përgjigje me të gjitha mjetet e duhura? Njerëz kishte, por nuk ishte mjete. Njerëz kishte, por nuk ishte organizim.
Zoti Rama, unë nuk dua t'ju sulmoj dhe nuk dua të bëj politikë të pisët me ju sot, pa kaluar kjo vala e parë. Por ama, shteti, me sa pash unë, ishte rrumpall. E ke thënë një ditë që Shqipëria është rrumpall, por më rrumpall se çkam parë unë këto ditë, nuk kam parë në 20 vjetë shtetë në Shqipëri. Kështu që të nderuar kolegë, ne si parlament nuk mund të kalojmë një buxhet pa marrë në konsiderat nevojshmërinë e qytetarëve dhe të shqiptarëve në këto momente të vështira të pastërmetit. Ne këtu nuk mund të kalojmë projekt ligje korporatash. Ne nuk mund të kalojmë asnjë projekt ligj nëse vëmendja dhe energjia jonë nuk është e përqendruar 100% tek qytetarët. Dhe në këtë kuadër dhe në këtë kontekst, ne kemi detyrim që të kërkojmë llogari qeverisë. Jo ta sulmojmë qeverinë, po të kërkojmë llogari pse qeveria nuk u gjend pranë qytetarëve. Se në dorën e Zotit ishim, në dorën e shtetit nuk ishim, por në mungesë Zotit dhe të shtetit, shofim që kemi vetëm Edi Ramën, të narroj Edi Rama sa malet. Shofim vetëm kryeministrin, në çdo ekran televiziv, pse duhet dali kryeministri sikur është heroi i ditëve tona, shpëtimtari i madh, Mesia i shekullit 21, që do vi këtu dhe do shpëtoj qytetarët. Kryeministri duhet të jetë në punë me qeverinë e tij dhe të japi llogari këtij parlamenti pse Shqipëria nuk ka një shërbim emergjencash të gatshëm dhe në gatishmëri dhe në vigjilencë të plot për t'u përgjigjur një fatkesie natyrore në momentet e para atje ku ka nevojë. Mund të kishin vdekur shumë më shumë njerëz, por unë mendoj që edhe disa jetë tjera mund të ishin shpëtuar nëse shërbimet e emergjencave do të ishin më të shpejta dhe më profesionale dhe më të përgatitura. Ndaj të nderuar koleg, sidomos ju të Partisë Socialiste, ju ftoj që t'i thoni kryeministrit Rama që mos bëj populizëm në këto momente. Është shumë i shëmtuar. Është shumë i shëmtuar. Populizmi me fatkeqësi natyrore të popullit dhe personalizimi i dramës kombëtare dhe profilizimi i tij si shpëtimtari i popullit, sinqerisht është shumë i shëmtuar. Ne në këto momente duhet të gjendemi afër qytetarëve dhe duhet të japin llogari të gjithë ata njerëz që janë përgjegjës për pallatet që ranë, përfshirë njerëz në ekzekutiv, përfshirë njerëz në bashki, duhen parë gjithë kryetarët e bashkive që kanë dhënë leje ndërtimi, të gjithë ndërtuesit dhe inxhinierët që kanë projektuar godinat që ranë, të gjithë ata maskarejnë ndërtues që kanë ndërtuar kate sipër, të gjithë ata kryetarë bashkisë që kanë miratuar leje ndërtimi në ato zona që nuk duhet ndërtuar në ato lloj kushtesh, duhet parë reagimi i qeverisë dhe pse Shqipëria nuk ka një shërbim emergjencash profesionist të standardeve evropiane, siç ka Greqia, Italia apo Franca. Ne jemi zonë sismike dhe duhet ishim më të përgatitur për të përballuar një tërmet të tillë. Sepse qytetarët duhet ta dinë, 6.4 në shkallën Richter, që përkthehet diku ke 8.3 ballë lëkundje, nuk hyn tek tërmetet shkatrues. 6.4 ballë hyn tek tërmet i rënd, i fort, por jo shkatrues. Kanë vdekur njerëz dhe disa njerëz tjerë këtu mbrapa me duhet fillojnë të japin llogari. Faleminderit.